foreign policy. Gjenci, edhe slejt, po. Po. Gjenci, këtu, në këtë pik, ku ndodhemi tani. Pra, kur ende nuk kemi një reagim ndërkombëtar të qartë për situatën, por është momenti për të bërë pyetjen finale. Si zgjidhet, çfarë do të bëj perëndimi nga ky moment e tutje? Sepse kam parasysh që Rusia nga ana tjetër duket shumë e qetë Moska në këtë situatë. Madje vetë fori policy thoshte si nuk bëhet merak Blinkeni që Moska ia mbështet në fakt edhe qendrim amerikan dhe ndërkombëtar në raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Sonila, të më lejosh rast parë një herë të ndaloj këtë ngjarje sot në që i rishpërndan kartat. Dua që ata që më ndjekin, që na dëgjojnë, të kuptojnë gravitetin e asaj që ka ndodhur sot me rëndimin e tre policëve. Është ngjarja më e rëndë për mua në Evropë, e ngjashme me prerjen e kabujve nën det të internetit nga Rusia. Është një kuti pandore në marrëdhënie ndërkombëtare. Është një akt i jashtëzakonshëm. A imagjinoni nesër po u të lura kjo, që Rusia të shkoj të rëmbej kufitar estonian apo finlandez, duke të dhënë që kanë hynë teritorin tim, kur kemi mijëra kilometra, vi kufitare. Është një kuti pandore, është një akt i tmerrshëm dhe po i garantoj që sot ndarë dhe nesër, do mbushin artikujt e shtypit në Evropë. Është i pa imagjinueshme. Presot, jo reagim nga ndërkombëtarët, por presot reagim nga shqiptarët, kudo që janë, të mbushin sheshet, të shkojnë të protestojnë për para ambasadave të Serbisë, kudo që ndodhen. Në Paris, ne në mobilizoheshim kur rëmbehesh një ushtar izraelit nga palestinezët. Dhe bësh çështje kombëtare në çdo bashki. Jepesh këtu në Paris, në lagjë 16 ku jam, fotografie ti e madhe në bashki. Ti shoh që sot të ndarkët fotografit e këtyre tre herojve, tre policëve, republikan, që janë rëmbyr, është akti i smershëm së njëre, dojtë të vërnë alarmin, alarmin. Duhet sot, sot ndajen dy kampi sot në Shqipëri, ata që janë me Serbin dhe ata që janë me Shqiptarë. Nuk kam dyshim që Serbia i ka rëmbyrë. Se ti prisje këtë ngjarje që të ndaj kampi, sepse për shembull, Genci, të lutem, se këtu ku jam më intereson shumë kjo pjesë. Ndërkohë që sot mediat serbe kishin mundësinë të bënin edhe satir, edhe sarkazme të gjitha, duke u mburur me rëmbimin, duke thënë tre personat janë arrestuar me armë automatike, me pajisje ushtarake, veprimi shpejt efikas i policisë serbe, pra ndaloi me sukses tentativën e policisë së Kosovës për të pushtuar territorin e Serbisë qendrore, për të kryer një aksion i cili sipas gjithë parametrave është akt terrorist me qëllim destabilizimin dhe përshkallëzimin e konfliktit, kur vetëm pak ditë më parë, pak orë më parë, pak ditë më parë se ka përsëritur në mënyrë të vijueshme, kryeministri Edi Rama deklaronte këtë. E ndjekim pak, mund ndihmoni me pesën. Këto janë të gjitha. Gjenci, pra, kur që thua të ndahen sot, nuk e di pse pret sot. Jo, po sot ai sot, Rama sot është një pozitë tepër të vështirë. Sot Serbia i ka treguar Ramës gishtin e mesit, Ramës dhe gjithë perëndimit. Ja pra që nuk qe ushtria serbe një tigër për letre. Rëmbyen njerëz, është akt piratërie, është më i rëndë se një akt piratërie në det të hapur. Është tokën e shqiptarëve në Kosovë, është tmesh se Sonila, është kuti pandore. Është kuti pandore. Ore ne Genci, ne dinim këtë gjë që kur u sulmuan forcat e KFOR-it, po atë edhe nga Shqipëria deklarohet nuk duhet të kishte provokuar Kosova, nuk duhet të kishte provokuar Albin Kurti, se ne edhe ajo na duk skandaloze. Madje pati edhe zëre nga Shqipëria që thanë ishte një egzagjerim, po themi, situatës, kur në fakt vetë KFOR-i shtoi forcat e veta. Kështu që Genci, kush neve? Kush neve, Genci? Kush? Tirana është Tiranë zyrtare. Kush?
duhet sot, edhe nga ana umane, thjesht nga ana politike, ana umane, duhet sot një solidaritet i plot me tre viktimat që janë rrëmbyer. Edhe si kur ta kishin kaluar kufirin në mënyrë të gabuar, si mund të quhet ashtu shtëpia terrorista? Çfarë bën ata? Shkuan me drone si në Kremlin për të rrëzuar në Beograd të Vučićin? Çfarë bën ata? Ku jemi të sot? Imagjinoni sot që shkoi Greqia të arrestoj kufitar shqiptar për hakmarrje për Belerin? Edhe sikur ta kishte kaluar në mënyrë naive, kufirin? Jo, ti quash terrorist i mash. Sot Ramës i kërkoi të jap ultimatum vllajit të tij Vučić të liroj pas një kusht dhe me njëherë të tre shqiptarët. Për ndryshe, Serbia të bojkotohet. Dhe në basë, kjo është fati sot i Kosovës. Nga një keqit e linje mirë, që bota do e shoh fytyrën e vërtet të Serbisë, as kush, as një shtet përveç Rusisë, s'kish guxuar të shkonte në këtë pik të ndyrësisë. Në fakt, në Shqipëria ka qenë më në avancë, Genci? Tre policë të një shtet i fqinjë. Po, Genci, ka qenë... Po, diskreditore. Ka qenë më në avancë Elvis edhe qeveria shqiptare.